fac dubii, se dură ceea ce nu dură. Apo thjesht nuk po e para dhe ai do vit që ju e punon në kompresë. Tashi formati i zakonshëm i këtyre vizitave është që përpara takimit me delegacionin ka një bisedë kokë në kokë edhe është një bisedë që nuk presumohet që të bëhet publike, por unë mund ta konfirmoj atë që me sa e kam parasysh e thave ai që ishte një bisedë dhe zë më që vështirë. Më shumë, së përse se është së të tige që. Kudirama, ndikoj në pas